أكمد هل يا عرب ثم خلني ما هو برمث يا بساتنا روقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Falënderojmë Allahun subhanahu wa taala, paqja, mëshira, rahmeti Allahu te baraka wa taala qof mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij dhe mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata njerëz të cilët mundohen me ndjek dhe me pasu rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Allahumma amin. Vëllezër të nderuar, me lejen e Allahut te baraka wa taala do të fillojmë me një cikël ligjëratash, të cilat do të mundohemi që sadopak aty ku kam pas nevojë mu thellu, do të thellomi aty ku kam pas nevojë vetëm mi cek do t'i cekmi. Ky cikël i ligjëratave do të jetë shenjat e Kiametit, të cilat njeri besimtari musliman duhet mi ditë ato. Pse duhet mi ditë? E para është që muslimani i cili beson ditën e Kiametit, beson që ai Kiamet një ditë ka marrë, ditë e gjykimit, ditë e fundit ka më ardhur. Mirë, po kjo ditë ka shenjat të cilat janë duke ardhur, edhe janë duke ndodhur apo kanë ndodhur dhe janë duke ndodhur dhe do të ndodhin më të mëdha. Për këtë arsye, besimtari musliman mundohet që mi mësu këtë shenja dhe mi ditën që mos më rënë ndonjëherë në sprovë apo mos më ballafaqu me këto shenja të cilat domthon e afrojnë Kiametin, të cilat janë shenja, disa prej tyre domthon ndodhin veçmas, domthon vet, e disa ndodhin domthonën njëri as sebeb që ndodhin ato. Shenjat e Kiametit dietarët islami kanë ndarë në tre grupe. Grupi i parë apo lloji i parë i shenjave është shenjat e vogla, shenjat e mesme kanë thënë, dhe shenjat e mëdha të cilat ndodhin më njëherë para Kiametit. Domethënë ato janë kanë qenë shumë të shpejta. Ndërsa shenjat e vogla, disa prej tyre i kemi jetu apo i kanë jetuar prej kohës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, disa ne jemi duke jetu e disa edhe kanë më ndodhur në të ardhmen. Kështu pa humbur kohë, inshallah, do ta cekmi që prej dobive të cilat njërin e bën që nëse mëson apo ka dituri apo i ndëgjon dhe i mëson këto shenjat e Kiametit, e bën që njëri me ditë çka ka më ndodhur në të ardhmen, mu përgatit për ata. Fitnet, pejgamber të rrejshëm, zinaja që ka më ushtu, pasuria që ka më dhënë, alkoholi, kështu me radhë, këtë janë shenjat e Kiametit që kanë ardhur, domethënë në akhir zaman pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që e ka tregu, e kjo e bën që muslimani me qenë domethënë ndjeni dhe mos më ra në këto mëkate dhe në këtë gjëra edhe mos më bë ato sene të cilët i ka ndaluar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shenja e parë me të cilën tregohet që ka ardhur Kiameti është dërgimi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam nga ana e Allahut si dërgumi i tij si pejgamber. Kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para 1400 e kusur vetëve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shenja e parë që ka ardhur Kiameti ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë kemi edhe argument fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku ka thënë bu'ithtu wa ana was-sa'ati kahatain. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jam dërgu unë edhe momenti i Kiametit sikur këto dyja. Edhe i ka bën kështu gishta. Në komentin e hadithit ka ardhur që janë të afërt çaq ngat, ndërsa me një komentim tjetër ka ardhur që sa gishti tregues, domthonë me gishtën e mesme, çaq është larg Kiameti. Domthonë çaq ka largësi Kiameti prej ardhes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Njështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një herë me një ditë tjetër njështu ka thënë bu'ithtu wa ana was-sa'ati kahatain. Thotë Anas radiallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dash me tregu që çaq afër janë, shumë afër. Shenjat e Kiametit. Aleikum assalam wa rahmatullah. Shenjat e Kiametit domethënë janë çaq afër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur kanë dërguar me dërgimin e tina si pejgamber, me shpalljen e tina, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë bën ashtu, domethënë që shenjë Kiametit. Njështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vëzër është domethënë pejgamberi i fundit të cilin Allahu te bareke ve teala ka dërguar si pejgamber. Dhe pas atij nuk ka më pas pejgamber tjetër, por pas se Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, normal që edhe zbritja e Isaut, domthon Isa alayhis salam, i cili ka më zbrit në tokë, nuk do të jetë mos i pejgamber. Ka më qenë njëri i thjesht, i cili mos shpallin e ka ndalur nga ana Allahu te bareke ve teala, zbret si njëri i thjesht, nuk zbret mos i pejgamber. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i dërguar i fundit.
i dërgumi fundit i Allahut. Këtë çka dalin tjerë pejgamber, të cilët pretendojnë, një ashtu ka më ardhur inshallah që janë të rrejshëm dhe janë të refuzuar dhe janë të papranuar. Bile ato të cilët i besojnë atyre, ato janë xhenemli, ato janë kafira jo besimtar. E se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pejgamberi i fundit dhe i dërgumi i fundit i Allahut, Allahu ka thënë në Kur'an: "Ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum, walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin." Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ishte asgjë tjetër përveç se, domthon, i dërgumi i Allahut, wa khataman nabiyyin, dhe vule e pejgamberisë. Ma ata, me këtë ardhet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, u volos domethënë dhe u bën që nuk ka pejgamber tjetër përpas tij, dhe kjo është shenja e parë e kiametit, duke u argumentuar fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilën e cakëm dhe thamë që kiameti kanë afruar sa të dy gishta. Domethënë, çështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e paska bën. Shenjë tjetër është një ashtu që vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, domethënë është shenjë për shenjave të kiametit. Derisa me një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka thënë sahabijut të tij, njëri për sahabive të tij, me një hadith të cilin ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja ka numëruar 6 shenja të kiametit. Dhe njënën prej shenjave, një ashtu ja ka numëruar, ka qenë dhe vdekja e tij. Vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë në sprova apo musibeti apo belaja më e madhe që i ka ndodhur këtij ummetit, domethënë kur ka vdek. Derisa Anesi radiallahu anhu thot: "Lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah." Do kur ka qenë dita kur ka hyrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, ka qenë dita më e gëzuar. Dita më e gëzueshme. Dhe dita të cilën thot kemi bën si më qenë Bajram, kemi festuar dhe jemi gëzuar, do të ka qenë dita kur afut pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Medinë. Ndërsa dita më e mërzitshme ka qenë dita kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot ka vdek. Bile momenti më i rënd për neve, më i mërzitshëm ka qenë kur e kena hudh dhëvin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mbi trupin e tij dhe kemi hudh dhe kemi fuk, domethënë e kemi hudh në varr dhe kemi lënë aty pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thot ka qenë momenti më i mërzitur, derisa edhe Fatimia radiallahu anha, çika e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i ka thonë Enesit çish va bajti shpirti juve mi hudhë dashmit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ka qenë domosdoshmë një ashtu një shenjë prej shenjave të kiametit, të cilat thot Ibn Hajeri rahimahullah thot kur ka ardhur domethënë vdekje, kur ka ardhur pejgamberi dhe ka vdek, me këtë më është ndarë shpallja. Domethënë kjo ka qenë shenjë që mo kiameti është afruar. Fundi i botës është. Një prej shenjave të cilat pe ip ka një ashtu Allahu, pas ka qenë dhe që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë vula e fundit e pejgamberisë. Dhe nuk ka pejgamber pas atij. Nuk ka më njerëz të më ndru. Derisa dhe këtë pejgamber të më hershëm, ummetit vet ja kanë tërhequr varretjen. Dhe i kanë thonë që do të vere kiameti. Ka menduar domosdoshmë dita e gjykimit. Dhe kështu më radh, domosdoshmë një ashtu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka tërhequr varretjen, po plus asaj ummetit vet i ka treguar që është ummet i fundit. Nuk ka më domosdoshmë mas pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dërgum tjetër. Derisa me një hadith tjetër, të cilin e transmeton Imam Bukharia rahimullah, ku me një ndodhi e transmeton dhe e tregon që Ebu Bekri dhe Omeri radiallahu anhuma kur vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shkuan dhe vizituan domethënën Ummu Ejman. Dhe e pana ata një sahabesh e pan duke çarë. Shkuan Hazreti Ebu Bekri dhe Omeri dhe e pan duke çarë. I thëmë aju bëkiki, shka po të shim ti me qartë? Tha po të qanë që i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vdek? Tha jo vallahi, nuk po të qanë që i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vdek. Edhe asë nuk po mërzitna që aj ku ka me shku. Se unë jam i sigurt ka thonë që i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka me shku te Allahu te bareke ve teala. Mirë po mërzitna se me atë vdekjen e tina është ndarë shpallje. Nuk ka më njerëz më ja tregu të mirën dhe të keqen. Përveç asaj që ka tregu normal Allahu deri në ditën e kiametit. Mirë po thot me vdekjen e tina është ndalë dhe shpallje nga ona Allahu te bareke ve teala. Për ata shenjë tjetër e cila domethënë që nga një është e pikëllume është edhe vdekja e pejgamberit dhe ndalja e shpalljes nga ona Allahu te bareke ve teala.
Pastaj prej shenjave tjera të kiametit, të cilat domethënë këtë këto kanë ndodhur dhe janë prej shenjave të vola, një ashtu është edhe domethënë shlirimi i Kutsit. Apo sot që shqequin domethënë mediat botërore, Jerusalimi. Domethënë vendin ku gjendet Mesxhit el Aksaja, për atij vendit ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej Mekkës shkoi Isra dhe Miraxhin e kryti nëpërmjet atij vendit dhe ku i fali 2 recate, domethënë me pejgambert e Allahut, aty në atë vend ku ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam imam. Këtë vend domethënë kur është liruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndodhur edhe kiameti. Domethënë falni edhe ka ndodhur domethënë një shenjë për shenjave të kiametit. Kjo ka ndodhur në kohën e Hazreti Omerit. Domethënë Hazreti Omeri kur e ka shliruar Kutsin, xhamin Mesxhit el Aksa, kur e ka shliruar, kjo ka qenë një shenjë për shenjave të kiametit, ku e ka cekë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e mëhershëm ku thamë që ja kishte cek njënit prej shokëve tina prej sahabive të tij që 6 shenjë të kiametit dhe kishte cek që njëna prej atyre është vdekja, e tjetrën e ka cek një ashtu dhe ka thënën prej shenjave të kiametit është që ka mu shliruar Kutsi. Kutsi është shliruar domethënë kohën e Hazreti Omerit e konkretisht në vitin 16 të hijretit, sipas domethënë hijretit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Aty Omeri radiallahu anhu e ka shliruar, e ka pastruar prej çifutëve jahudive dhe krishterëve dhe në atë vend domethënë e ka prunë shariatin e Allahut te bareke o taala. Një ashtu shenjë tjetër është që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thënë që është taunul amwas, domethënë një smuje ngjitse e cila i ngjitet njerëzve, e cila ka ndodhur në kohën e Omerit radiallahu anhu, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka thënë shokëve të tij dhe ka thonë që ka më ardhur një kohë ku kanë musmu njerëzit, domethënë krejt smuje ngjitse e cila ka më qenë dhe kanë me vdek shumë. Edhe kjo ka ndodhur në kohën e Hazreti Omerit radiallahu anhu, ku kanë vdek shumë prej muslimanëve në Sham. E Shami është domethënë provinca ku gjendet sot Siria e sotshme, ku gjendet një pjesë e Irakut, Jordani, Libani, Palestina, kjo thirret Sham. Aty kanë vdek domethënë diku rreth 18.000 musliman. 18.000 musliman kanë vdek në këtë vend. E për atyre ka pas edhe sahabi, i cilët domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përgëzuar me xhennet, domethënë kohën e Omerit radiallahu anhu ka ndodhur kjo që kanë vdek domethënë gjithë ato musliman, domethënë në Sham, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thënë që kanë vdek shumë prej muslimanëve prej një smuje e cila ka më qenë ngjitse, e prej të cilës bile Omeri radiallahu anhu njëri prej sahabive ja ka çuar në letër dhe i ka thonë largohu prej atij. Mirë po ata e ka godit kjo dhe për atë arsye nuk ka bën hijret, nuk ka dalë prej Shamit, ai ka qenë Ebu Ubejda radiallahu anhu, i cili është kon i përgëzuar nga ana e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me xhennet. Ki njëherë kur i ka ndodhur kjo një ashtu domethënë çka është kthie apo nuk ka kthie dhe kanë jetën në Sham dhe nuk ka dalën vetëm që mos me parap smujën Kiravenë. Pastaj shenjë tjetër e kiametit vëllazër është që ka mushtu pasuria edhe nuk ka me pas kush me morën sadaka. Ka mushtu pasuria dhe nuk ka me pas kush me morë sadaka. Kjo me një periudhë ka ndodhur, mirë po kjo dhe prap ka me ndodhur që shka thonën njëni prej dietarëve islam Ibn Hajeri rahimahullah. Këtë sen domethënë ka ndodhur kjo në kohën e sahabive, kur drejtësia domethënë është shpërndarë. Kur ka pas drejtësi, kur ka pas domethënë njerëzit nuk kanë pas nevojë më frigu prej rrezikut. Domethënë ka qenë drejt gjitha pasuria e botës domethënë islame apo tokave islame, e cila është të bunë atko, normal që krejtë kanë marrë dhe ja kanë shpërndarë muslimanëve. Jo sigurisht se sot, e cila ndodh që domethënë prisat e muslimanëve, kryetarët e muslimanëve, apo domethënë kryeministrat apo ç'është më thon, këtë këto sot pasurinë e muslimanëve e ke shpërdorin. Domethënë sot janë musliman njerëzit më nevojtar për atë pasuri. Për ata dhe ndodh kjo çka ndodh në tokat islame apo në tokat arabe, ku aty domethënë është pasuria e madhe, ku atë pasuri me bën me do jo vetëm muslimanët arab, po me do gjithë muslimanët, vallahi nuk domethënë kish më qenë tepër. Ajo mjafton bile dhe do të ishte tepër, për arsye se kur kryetarët e muslimanëve e kanë senin më kryesor, ajo është nafta, dhe me të cilën domethënë me dhon vetëm zakatin e asaj. Edhe me shpërndarë domethënë ç'ish duhet, sot muslimanët nuk kishin pas nevojë domethënë
me qenë atë shumë fukara dhe nevojtar. Kur e shohna që tuli far njeri, të cilët Allahu i ka dhënë pasuri, mirë pa ajo pasuri nuk ka e vetja. Ajo pasuri e tokës është e gjithë muslimanëve. Se në Islam nuk ka dallim që shedime ndërmjet muslimanit arab dhe muslimanit tjetër. Domthonë te Allahu te bareke teala, këtë njerëzit janë njësoj. Por ata dhe ajo e cila del prej tokës është vakëf i muslimanëve. Nuk është vakëf i asnjërit prej krijetarëve apo prisave të muslimanëve, domthonë të cilët janë sot dhe të cilët me parët e muslimanëve shkojnë dhe blejnë klube të ndryshme ku bajnë domethënë tulifar harxhime apo teprimi pa nevojë, ndërsa mi morë të parë dhe mi aqu muslimanëve dhe mi këshirë muslimanët të cilët gjinde domethënë në Somali, në Etiopi, e kështu me radhë apo në Niger, ku janë muslimanë më nevojtar se në trojet tona, ku atje ujë nuk kanë me pi, ku nuk kanë me hangër, e shohmë që priste muslimanëve, domethënë e keqpërdorin këta, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas ka thënë: "La taqumu as-sa'a", nuk ka më ndodh kiameti, hatta yuktharu fikumul mal, tek terti derisa shtohet pasuria apo parja te ju. Fa yufidu hatta yahimmu rabbul mal, derisa thot zotëria i pasurisë apo i pareve, ta keset ta posedoj ata dhe doje me dhon zakat apo lëmosh sadaka, nuk ka mundësi kanë me gjetë për me ia dhon. Nuk ka me pas mundësi kanë me gjetë për me ia dhon. Kjo ka ndodhur një ashtu në kohën e nipit të Omerit radiallahu anhu, Omer ibn Abdulazizit, i cili në kohën e tina për 2 vjet hilafet, për 2 vjet qeverisje, vetë sa ka qenë kryetari muslimanëve për atë periudhë shkurt, ka arrit që drejtësia mu parhap në këtë trojet islame, ku ka qenë islami parhap. Dhe prej pasurisë të cilën e ka pas, i ka thirrë nevojtarët, ka dalë ditën dhe natën dhe ka thonë: "A ka kush nevojë me marr prej pasurisë së muslimanëve?" Nuk ka mujt me gjetë. Derisa çka ka bën, kur e ka pasur që nuk ka fukara në kohën e tij për 2 vjet qeverisje, atë çka ka bëj, ka marr pasurinë dhe një gjend beqar që kanë kon, domon beqar, i ka martu dhe u ka dhënë shtëpia. Unë kështu domethënë e bash shariati i Allahut te barekutaala. Unë kur nuk ka kush me marr, ka edhe zgjidhje tjera. Mirë po sot muslimanët tash nuk kanë kohë ndoshta me bë me këta dhe me pas këtë pasuri. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë duke qëndruar me njërin prej shokëve tina, i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot mu kanë dhënë thot çelçat e pasurisë. Thot dhe ky sahabiut i thot, keme pa që i ka marrë një kohë që i kena me morë thot persiant në dorë, dhe kemi morën pasurinë aty në dorë, për pasurinë e romak në dorë. Dhe i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo ka më ndodhur. Ky sahabi i thot, a ka më ndodhur me të vërtetë i dërgumi i Allahut? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, kjo i thot ka më ndodhur me siguri, edhe ka ndodhur kjo. Pasuria e persianëve, muslimanë shkuan, ato të cilët ishin të nënçmuar, derisa kur ka shkuar, kur i ka ardhur lajmi mbretit e persianëve që muslimanët domethënë janë ngrit, apo arabët konkretisht janë ngrit, ka çuni selam dhe ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ma çoni njerit shoh kush jeni. Edhe kur ka shku njëri prej sahabive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam te persianët, të cilët janë të njohur domethënë me çelimat e tyre, kur ka shkuar, ja kanë shul çelimin përpara ti sahabi. Dhe ky sahabiu nuk ka zbrit hiç prej kalit, domthon me mjetin që e ka pas. Shigjetën të cilën e ka pas me veti, çish e ka pas të nalt, e ka bote poshtë dhe e ka domthon e ka shkep apo e ka çojë domthon çelimin ka ec me kal. E shë mbreti persianëve thotë kjo nuk ka se normal. Kjo sa thot, të arab nuk ka mujt me ndodhë, se i kumë mashtru, thot, ja kumë unë disa pare, ka ndryshu. I thot zbrit ki sahabi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe e pyet thot çka ka ndodhur me juve. Thot me neve ka ndodhur që ka ardhur një njeri i cili quhet Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Na ka nxjerr prej robrisë së njerëzve. Mos më kon rob njerëzve, mos më kon rob të dinarit, mos më kon rob të eurove. Mirë po thot na ka nxjerr prej robrisë së njerëzve dhe na ka bërë rob të Zotit të Allahu te bareke ve taala. Në këtë mënyrë ato kanë qenë njerëzit të cilët për një periudhë shumë të shkurtë, derisa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam apo shokët e tij për mbrëmja 50 vjetëve, këta e kanë bërë që kanë morën dy forcat botërore të asaj kohe, sikur që kanë qenë persianë dhe romakët, i kanë pas muslimanë në dorë. U kanë marrë një pjesë të madhe, sikur se domethënë Iranin, e sikur se domethënë një pjesë të Afganistanit dhe kështu me radhë, e cilën domethënë e kanë pas perandoria persiane atko, po një ashtu ja kanë morën edhe romakëve një pjesë të madhe,
sikurse domethënë Shamin, që e ceka më herët, po njashtu edhe Turqinë ja kanë marrë domethënë romakëve. Kjo ka ndodhur për arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar që ka më ardhur kjo dhe ka më bënë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka pas ka më ardhur fitore për musliman dhe kjo është një ashtu shenjë e kiametit. Shenjë tjetër e kiametit është që dhuhurul fitan, kanë mushtu fitnat, sprovat, belat, dhe muslimani nuk ka me ditë çka me bën. Për ata, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka cek prej shenjave të kiametit, ka thonën në kohën kur do të vere kiameti, inne bejne jede i sa, thot, para durve të mija është kiameti. Fitanun ke kitu i lejli mudhlim, thot, ka me qenën sigur se ersira e natës. Yusbihu rregjulu fiha mu'min, thot, do të bëhet njëri thot në sabah musliman, wa yumsa kafiran, dhe do të bëhet jo besimtar mbrëmje në akşam, wa yumsa mu'minan, ndoshta thot ata arin mbrëmje musliman, mirë po yusbahu kafiran. Pse? Dhe ata e godit apo sabaj nuk e zë vetëm se si jo musliman. Fitnet e shumta, sprovat e shumta. Sot e shohna që media botërore e sulmon Islamin me të madhe. E bën që Islami është se një egër, është sen me të cilin nuk mundet njëri me jetue, është sistemi jetës në të cilin njëri nuk mundet domethënë kur gjë me bën. Këtë këta shka? Fitne, belaje, sprova. Ne muslimanë sot jemi dop dhe këta e varemi. Domthonë shumicën e shteteve botërore, domthonë sikur se pretendojnë perëndimi që mundohen me fut lirinë dhe demokracinë. Mirë, okay. Pse nuk po e futni demokracinë në Kinë? Pse nuk po e futni demokracinë në Kore? Mirë, po pse gjeni muslimanë të shkret me shkollë me sulmu ato në fe? Domthonë e shoh në Siri, çka është duke ndodhur këtë ditë, e shoh në Libi, çka është duke ndodhur këtë ditë. Këtë kjo ndodh domethënë kur jo me kërku diçka prej atyre, më thon largohu, jo me sulmu popullin e thjesht, jo me sulmu domethënë njerëzit e thjesht. Mirë, po e shoh në që fitnet, sprovat të cilat vijnë e bën që Islami me botë e egër. E qesin një gruje duke e gurzue, se në Islami i egër është. Ndërsa me bon ato me pa, që shi vjedhin pasurit e muslimanve, të cilat me shku në Afrikë, apo ndoshta shumica juve keni pa nëpërmjet internetit, apo mediave të ndryshme, se si muslimant, apo njerëzimi me thonë shkurtimisht, në Afrikë vdesin prej hajës dhe pijes. Ndërsa në Afrikë ka pasurit më mëdha. Diamanti është atje, naftë madhe, gaz të madh, ari të madh ka në Afrikë, ndërsa atje vdesin. Këta nuk e quajnë krim kur ato shkojnë dhe i vedhin pasuritë atij vendi. Ndërsa me bën e pa një gruje e cila gurzot apo mbritet, edhe pse ajo ka domthonë ligji i Islam tregon pse ajo nuk e kena mund rrugë edhe me mijë. Ju kam tek dikuj me mijë. Mi po në Islam ka pse? Pse ndodh ajo? Minëherë mundon dhe sulmojnë Islamin dhe thonë që ja ekstremizmi, ja kjo e cila ndodh kështu dhe kështu, ndërsa të vetat nuk i tregojnë. Të vetat i mojmë shef. Sot bota jeton domethënë me dallavera. Vjedhet mëdhoja, krimet mëdhoja, mirë po mshet. Por çdo ditë musliman mbyten, mirë po kurkush ka nuk e tregon. Domthon ndodh një musliman e bën një gabim, këtë bota çohet dhe sulmon ata. Ndërsa kur perëndimi gabon dhe mbyt musliman apo fëmijët e muslimanëve, apo fëmijë në përgjithësi, kurkush nuk fol. Këtë hesht. Kjo ndodh prej sprovave të cilat njëri ndoshta që dim shumë mirë që ndoshta dënë një musliman habitet dhe imani i tij i cili tash i dop bëhet që ai me mi besu këtive dhe me bëhet që edhe ndoshta Allah na ruaj duke ai nshu këtë botë e bën që të fejnë vetë me lan. Kur njeri e bën këtë atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pas ka tregu qartë që pas kanë më ardh fitnë të mëdha, të cilat pas kanë më qenë domethënë sikurse errësira e cilat domethënë e natës. Mirë po kanë erun dhe çish më rujt për këtive fitneve. Për këtive fitneve njeri duhet më rujt me Islam, me mësu për fejnë Allah, mu interesu shka është këtë din, kush është këtë Allah, kush është këtë i dërgumi Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, me çfarë misioni pas ka ardhur këtë, apo vetëm mjafton me thonë shahadetin, apo vetëm mjafton që me deklaru dhe me thonë unë jam musliman, apo çfarë obligime dhe çfarë hake kemi ndaj kësaj feje, qish me më rujt që mos me na mashru dikush, apo qish me këshirën prej kujt me mor fejen. A me mor për njerëzve të cilët na sulmojnë fejen? Edhe çfarë Islami dën ato? Apo ndoshta ato na sulmojnë fejen neve, që ne mu largu prej fejes totalisht. Këta ndoshta edhe dën ato. Këta edhe dën më arrit ata.
që me na largu prej fejes, me na bën njerëzit të cilët nuk e dim domthon haket që i ka Allah, nuk me ditën halalin dhe haramin, mos me ditën funit edhe hakin tan, çka e kin ndaj shpirtit tan, se feja jon nuk është feja e cila mëson njerin çfarë lidhje me pas vetëm ndaj njeri Zot, mirë po e mëson feja jon Islami e mëson njerin dhe çfarë lidhje me pas njeri kafsh, njeri ambient dhe kështu me radhë. Që kjo feja Allahu te bareke te ala. Që mëson njerin çfarë hake ka ndaj Allah. Çish me rujt vetin. Mos mi bësh shirk Allah. Ma adhuru vetëm Allahun një. Pastaj çish mos me bë padrejsi. Relacioni njeri, lidhja njeri. Mos me bë padrejsi, mos me vjet, mos me rrej dikonin, mos me përgoju dikonin, mos me shpionu dikonin. Këtë janë domethënë feja jon jam mëson njerin. Feja jon, dini Islam është që njerin e bën këshona. Feja jon një ashtu e bën që njerin me rujt ambientin. Dini Allahu te bareke te ala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i ka thënë muslimanët edhe në luftë, çeu ka thonë? Ka thonë nëse ati shkoni, ju thoni fillimisht me pranoj Islamin. Nëse ata nuk e pranojnë Islamin, ka thonë atë çka? Thuni ative me dhon dëm shpërblim xhizjet e cilat thirrët. Nëse ata nuk japin tatim, domthonë ato luftoni derisa ju ta mini vënë atyre. Mirë po edhe me gjithë këtë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë mos metni gra, mos metni pleç, mos metni fëmijë. Edhe një ashtu ka thonë ambientin barmarujt, Allahu akbar, çfarë feje kemi? Ka thonë një ashtu mos bani zullum me mit hayvanat, kafshë. Një ashtu ka thonë mos i preni drumt pa pas nevojë. Pa pas nevojë me shku dhe me bë zullum me kall, mal apo diçka, feja jonë ndalon këtë. Cila prej fejeve ndalon? Përveç fejës islame, e cila mëson që edhe me hej, domon me hej një mbeturin apo një pengesë prej rrugës prej imanit, është prej fejes. Këta na mëson feja islame. Na mëson që ambienti me pas të rujtëm dhe të pastër. Këtë feja Allahu te bareke te ala mëson. Çish e thash, kjo fe nuk qen ka vetëm se me shku njëri në xhami dhe me falën 5 vakte namaz apo me xheruni mujt e Ramazanit. Kjo fe është edhe më shumë. Mëson çish mos i ndaj prindit tan, mëson çish mos i ndaj koqshies tan, mëson çish mos i më të vjetër dhe më të riut. Këtë këto kjo feja Allahu te bareke te ala mëson. Kjo është domon dini Allahu te bareke te ala. Kur njerëzit vijnë këto fitnë, siç ka ardhur zamani jon apo koha jon, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë qartë e ka thonë që beda el islamu ghariban. Ka fillu Islami i huaj. Ka fillu Islami i huaj. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dihet shumë qartë që shumë pak njerëz e kanë pranuar Islamin. Derisa domosdoshmë janë shtuar, mirë po edhe pse janë shtuar, nuk kanë pas guxim dhe nuk kanë pas zot mat, derisa ka një Hamza dhe Hazreti Omeri radhiyallahu anhu këtë fe. Do janë friguar. Bile nuk kanë mujt me bëj ibadet në Qabe. Kështu ka filluar Islami. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Wa sayaudu ghariban kama bada." Dhe ka mund kthi çka Islam kjo fe e pa njohur çish ka filluar. Domthon sot një musliman me vëmë janis fe sa Allahu te bareke te ala, apo më janis namazit, shenja e parë që familja janisna shumë mirë dina, apo një vajzë me mbulesën, familja më njerë janis me akuzu. Ki djale po këtë qik lojtën diçka, nuk janë rregull. Diçka këta e ka mashru dikush, i ka dhonë dikush pare. Dikush është duke manipulu me ata me mendjen ati. Ndërsa, ai pse e ban kundra fesë, atyre nuk ju pengon. Edhe pse ato e thënë vetin musliman. Nësta. Mirë po dikush me bu me thonë, minjer Islami ja fillon i hua. Domthon në këtë mënyrë, kjo fe ka fillu domethënë, edhe sikur se është koha e fundit, domthon akhir zamani para se marr kiameti, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë që ka marrë një kohë kur Islami ka më qenë shumë vështirë me praktiku. Shumë zor është me praktiku Islami sot. Se minjer njerëzit ta mënojnë një emër. Filoni dervish, filoni ekstremist, filoni shumë dhe kështu. Domthon më një herë. Ndërsa ato kur nuk nalen, për fat keqin, sidomos populli jon shqiptar, e them këta me plot vetdije, populli i cili mas pakti lexon, edhe mas pakti ndëgjon. Se këtë kanë dëshirë prej popullit shqiptar, mu bo komandanta dhe udhëheqësa. Von asjani për popullit ton nuk do më bo ushtar. Këtë do më bo komandanta. Këtë do më bo udhëheqësa, për këtë arsye, domthon sebeb më i madh është fillimisht janë xahile, ignorant, nuk kanë lexuar. Ti këshire shtresën e cila thirrët, që është shtresa më e lartë e udhëheqësve shqiptar, këshire ti çfarë njohuri kanë ndash dunjos, po ndash fetare. Asnjëri nuk e din. Domethënë kjo ndodh sidomos me popullin tonë i cili nuk ka njohuri. Pak veç me një dyshim, populli i beson. Filan grupi ishin kështu dhe kështu. Jo me thon, okay, puna kam truar, po
Po nonën e të lexoj, të hulumtoj kush kanë ai grup. Kush kanë ato njerëz? Pse pe zbatoj kanë çet fe? A thu vau, këta ato kanë të hub, që po apo shtohet numri aty apo po pakohet. Persona që po shtohet, po masi po shtoj ka domthon ato kanë diçish tu hulumtu, tu mësu diçka. Me të vërtetë kanë diçka në hak. Mirë, po populli jonë ka dëshirë kur ta shohë të vërtetën me mshël vesh. Sa ç'është. Ka të jep të hujen, me solvu të hujen, nuk e don të vetën. Fenë vet nuk e do. Evropë, diçka më interesante duket jeta. Kjo ka ardhur domthon që edhe dini Allahu, feja Allahu që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka marrë para kiametit, ka më qenë kjo fe me zbatu dhe me praktiku sikurse gaca. Sikurse gaca me mojt dorë njëri. A mundet me mojt? S'mundet me mojt. Mirë, po çka duhet me bë? Njëherë ke dorën e rat dorë që me mujt me zbatu diçish. Çështu domthon vjen fitnën këtë kohë, me të cilën domthon muslimanët janë shumë dop. Me të cilën domthon muslimanët janë shumë dop. Edhe pse fitnet, belaja, ndodhin, nuk bën muslimani mu dëshpëru. Mirë, po përkundrazi ajo duhet me stimulu ata, me qenë sikurse një injeksion i cili i ja bën muslimanit me çu përpara. Se sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse domthon temash aty me fol për disa prej rasteve, prej fitneve të cilat kanë ndodhur kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë, po nuk peshot është i momenti për me fol për ato fitne. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo në kohën e sahabëve, edhe pse kanë ndodhur, Islami ka ardhur, ka vazhdu. Njështu edhe ne duhet me vazhdu me këtë fe, me punu. Ani pse armisht folin për neve, ani pse Islamin e sulmojnë, ani pse këtë din domthon e luftojnë. Mirë, po ky Islam duhet me shku përpara. Fjala la ilaha illallah duhet me shku përpara. Në çfarë mënyre? Mënyrën të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar. Allahu te bareke te ran Kur'an na ka udhëzuar. Ud'u ila sabilika ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Thirr në fenë e Zotit tan me hikmet, me urtësi. Edhe polemizo me ata që kanë më e mirë. Kjo në mëson feja Allahu te bareke ve taala. Ne me punu, ne me domthon këtë Islam me zbatu, me praktiku në jetën tonë, në këtë mënyrë njëri ruhet prej fitneve të cilat i dalin domthon në këtë kohë. Për ata, njëri i cili mendon dhe logjikon, e din që kjo fe nuk ka ardhur vetëm me fjalë. Kjo fe don edhe vepra. Kjo fe don edhe punë. Kjo fe do që muslimani mos me thonën diçka vetëm shkel e shko. Kur ta deklarosh atë shahadet, dush me ditë mirë çka duhet të thon. Funit thuje arabisht, mirë, po merr edhe kuptimin shqip çka e ka. Mundohu me studiu çata. Çka është ajo? Kur e thu diçka, dush me ditë çka duhet të thon. Kur jep diku me dhon në shkrim, kur vjen ai dokument, a e lexon ata apo fare veç jep në shkrim? Normal që njëri me mençur e merr dhe lexon. Por çka më duhet të thon në shkrim? Çka më deklaruar? Çka po them që çashtu është? Jam duke thonë që Zot i vetëm, Allah i vetëm është, domthon Zot i vetëm është Allahu, i cili nuk ka shok, i cili vetëm i meriton madhuru. Ibadet që tërkuj nuk guxojmë i bë. Vetëm ata duhet madhuru. Nuk ka tjetër kanë kanë madhuru. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasul. Dhe kur ta deklarosh që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi i tij dhe i dërguari i tij, automatikisht ti e duke deklaruar që unë kam shkuar çish thot Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mundohu që në marrëveshje të cilën një duke i bën me Allahu, me ditë çka e duke thonë. Nuk është vetëm me thonë, po dush me ditë çka e duke thonë. Se i tu bën marrëveshje me dikonin. Në kundërtën ti ndoshta edhe hu, firma jote hu. Ti si firmë, ti si njeri hu. Hu për arsye se i të bëni marrëveshje në të cilën ti nuk i çon kushtet në vend. I të bëni marrëveshje me të cilën ti ke të kundërtën, ai çka e thot, ti të kundërtën e bën. A ka mundsi firma jote me shku përpara? Jo. A ka mundsi ke marrëveshje me çem valide? Jo. Domethënë nuk ka mundsi me çem domethënë mirë. Për atë arsye dhe njeri i mençur mundohet që çdo vepër të cilën e bën, mundohet me këshir, a është çka thon Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me këshir e ka çashtu që është marrëveshje, të cilën e ka dhënë kur e ka thon shahadetin këtë fjalë, e cila me të vërtetë njerin e bën që më shpëtu, e cila me të vërtetë e bën që njerin me ardh si shpëtim momentit kur ai ka nevojë për ata. Këtë fjalë apo këto vepra të cilat i bën njeri duhet normal me qenë sipas asaj të cilën e kërkon Allahu dhe kërkon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allah shpërblet për ndozimin, pasi që penona temën me çeta. E pas e bëu me vetë, diçka se shenë kiametin janë nga dalë inshallah.